Prive. Në kushtin e këtij viti, policia e Kosovës e shpalli në kërkim reperin nga Shqipëria Arkimed Lushaj, i njohur si Stresi. Me që i njëjti dyshohet se është përfshirë në një përleshje të rënd që kishte ndodhur në një diskotek në Pej. Si pasoj e kësoj, me lëndime të rënda fizike, përfunduan Muhammed Iseni, i njohur në TikTok si Medi, bashkë me mikun e tij Bekim Hadërgjonajn. Por, Stresi ka refuzuar të paraqitet tek organet e drejtësisë në Kosovë. Kësisoj, ai vazhdon të qëndrojë në arrati që prej asaj kohe. E aty ku nuk futet shteti, depërton Prive. Në këtë rrëfim ekskluziv nga arratia, Stresi tregon akuzat që rëndojnë mbi të. Un jam i paditur, domethënë nga prokuria 5 që jam në ndim të këtij sherri që ka ndodhur. Un jam ndimës. Do të thonë që mua kontesh më thirr për dëshmitar. Më vjen çak i pati. O whatever, 2 muaj gjys. Na bën ja Allah. Sigurisht fituesit të Big Brother VIP Kosova 1 i kërkuam të na shpalos versionin e tij mbi natën famkeqe në Pej. Drath parë u bën 2 muaj e gjys. Që kjo çështje alas nuk ka zgjidh. Edhe ne muj me dhon mendimin tem që nuk ka zgjidh se s'ka pas profesionalizëm. Po, atë natu na jemi ka në punën tonë. Du me theksu unë në gjithë koncert që ku do që kënoj, unë taksohem nga i shtetë. Po, du me thonë që unë jemi ka në punën temë. Atë të shku të kënue, të performue. Ta një dhjet që eshtja mes ati tiktokerit e këtyre që shkanë pas shku punët. Mirë po, kretë njerëzit fillim flasin. Që nuk thojnë, jo kjo e ka prej mbes, jo kjo ka bo këtë. Ketë realiteti gjithë dhe të ndryshe. Është e vërtet qysh ka deklaru dhe baba em, a e ka arë në Tiran, ka bujt një natë, ka prit familja em, atim për misëqaru senet. Ata prej asaj natë që ka qu baba em në hotel, ata kanë një shku, kanë ikë për Kosovë. Janë një të kërcenu, me kanë puna që kishtë ndodhë, diçka ka pas me ndodhë në Tiran, pikës pari dhe në Pej, kur kemi shku me performue, a i ka thonë një natë para në live, ka para me ndu ardhen aty, edhe ka deklaru kome ju bon sleka, kome ju bon kështu ashtu. Whatever, prap. Ka ardhë aty, është e vërtet që ka shkrujt me unë mesaj. Më thonë, hajde, edhe folim, apo më kupton. Unë nuk i kom thonë, a i ka thonë, se mos ndodhë në i sen. I kom thonë, hajde se e folim në këto. Dhe këtë qështja që shka ndodhë, është, që kjo është e vërtet, edhe s'ko mas pëse me rajt. Momentin e parë që a i ka ardhë o ullë aty. O kom veti treti. Zini o konti përfumë në kamaru ka artë, edhe në une, as Zini, as Kroksi, na tre që akuzona, nuk e ka prej kush njërën. Aty o konë 30 veta, që ka mërë pjesë në atë sen. Edhe a i pala dëmtu se din të fërti mirë. Për shambull, une nuk jam akuzue që i kom ra. A i s'ka thonë ka ra Stresi, më ka ra filani. Une prap jam një të qeshtje. Jam që 2 muaj e gjysë i lyptë. Po me gjitha ta e ka thonë që si pas ti ti ke qenë hartuesi planit. Hartuesi, për qëfar hartuesi? Unë asë nuk i kom thonë kina me ta bon kështu asë kështu. Mesajët janë të kjarta, nuk jam hartus. Janë mesajët që aje veti ka publiku mesajët me ta. Në jam shumë i pasër këtë qeshtje. Tanje, aty i ka ra, i konë shumë njerëz aty. Që kjo jau kisha familjen krejtve aty, në për kështu. Edhe hiq, neve nga kanë prejnë besë aty që i kanë gjyët atina, pa na pyt neve. Po, këtë mu i me thonë, jo që kemi prejnë anë besë, po, si me thonë, njerëzit që janë konë aty i kanë gjithë hiq pa na pyt neve, se në kena pas me e monë pytje pëse ka shku puna kështu si unë si Zini, këtë ta garantoj. Dhe më thonë, nëse te kështë ditë para prakesh, nuk i kështë lunë me ndodhë që ajo heqë. Po, s'ka shansa i mua bethë, mi ranë 100 veta një personi, po, s'ndodhë kur. Nga rasi në fjallë, fillimish në pra nga ra reperi Rigel Srajku, i njohur si Noizi, i cili më pas ofroj një garanci pasurore pri 5 milion lekësh, qelia. Me gjithat, ani pse ai u lirua, i akuzuari tjetër, po ashtu antari labelit OTR, DJ Krex, emri vërtetit të cilit është Bahtiar Bajraktari, vazhdon të mbetet akoma i burgosur. Kjo është analiza e Stresit mbi rolin e DJ-et në atë natë. DJ Krax veç ka pa, se s'ka pas më ti se kur performon, për shumë, kur DJ Krax bile ka arë me vënejes aty, se kur ka performon, për shumë, nëzë, ka në mikrofon, ka shku direkt, po ka arë poshtë, ka arë pa DJ Kraxin. A kupton, edhe pasaj DJ Kraxin sa i ndjedhë aparaturat e se vend,
minimumi duhen 10 minuta mas për marrë për mas. Kjo është absurditet krejt. Normalisht ai s'ka pas më akuzuar ata që i kanë rrosë si kanë njoft për shembull. Ka thonë çto emra, janë më të njofshi më të not. Edhe haj po jam gjithë këtyn edhe çka ka bën. Prokuroria pesë më njëherë ka marrë masa në kërkim ndërkombëtar, u bon nami thuti. Kur jemi tek Noizi, shoqëria e stresit me të ka pasur ulje ngritje ndër vite, të paktën në publik. Prej kohësh, ata e kanë stabilizuar relacionin mes tyre, por si shëndrojnë marrëdhëniet aktualisht mes stresit e Noizit? Ndryshe njerëzit kanë reaguar se dy vjeç, ndryshe tash jena 38. Më në shkret dekadë dhe po tjetër për tjetër. Edhe normalisht që s'kemi ma kohë për gabime, asë nga pala jo, në asa i, asë kërkush, edhe gjë më e mirë është, respekt, edhe ajo ka imbulon gjitha, më kuptëm? Dhe më thonë, kemi respekt më shumë për një tjetrin dhe dërgja më e mirë, kuptëm? Edhe s'ka pas ullje ngritja asi hera, kuptëm? Po thjesht njerëzit binë çdo ditë kurthe tona. A kuptëm, kështu që jemi shumë mirë, familjarisht shkojmë mirë, dy familje, gjë më e mirë që ka ndodhë dhe vazhdojmë për para, a kuptëm? Qenë kanë me levla, edhe për ne që na njojnë, qenë i lidhe për dikon që se një. Kështu që si na ti nuk marrin si, kemi komunikim, pa tjetër qa duhet, ku je, hajde, adin po, unë jam dikush që gjdo sprov njetja ka lëj vetë. Ajte më kuptuhet, dhe më thonë, pavarësisht se kam shumë shok, edhe këtu ku e po intervistohet më kudo, edhe po sprovat i ka lëj, jam kuptuhet, gjithmonë vetë s'kam qef mirë ndu njerëzit, apo ja dalë. Mi afton që shokut një mund, edhe kjo. Edhe në ditë ku zakonshmit ndjellën, shkojnë të vani edhe din shka zhjellin. Chicken wings, chicken strips edhe burger që një me është nish, tanginë dhe synin e undë. Shije ma fresh ever, lëngë për goje me të shpuh. E nëse më shetë në drive-thru pe din që apadu, son të gëmë djeni që ka më konë fire! Heps Fried Chicken, Heps and Dance. Konsumimi Heps Fried Chicken mund të rrjojë varësi, knacidë të pruar me strips, dashuritë sinqert me wings, të egër me burger, vizita të pakontrolluara në drive-thru e klikime të pandashme në porositë online. I revoltuar në të gjithë këtë situatë, stresi ishte edhe me ministrën e drejtësisë së Republikës së Kosovës, Albulena Haxhiun, të cilës ja kushtoi edhe disa thumbime, derisa e quajti edhe zdralic. E për këtë ai kërkon falje publikisht. Në radhë parë i kërkoj falje për një shprehje që e pa ta thonë, sepse është femër edhe na të revoltum, edhe na kemi familje si ministra, nënë, babë, shtëpi, motër, vlla, kemi njerëz që okupohen për ne punojmë edhe nuk është çaj që lehtë me dhonë një urdhë ndërkombëtar, më shkatruhet 2-3 familje, pse se ndodhet diçka. Ajo, me keqardhje e them, profesionalizmi këtu është zero, zero. Sepse në radhë parë kur të akuzosh ti, duhesh me marrë dëshmitarët, duhesh me marrë në pyetje persona që janë këtu aty, duhesh me mbledh provat. Pas, edhe tani që ki prova ti e shpall fitet arrestin. Po që shpall ti fitet arrestin? Edhe prokurori i pesë, domethënë, ja kërkon urgjentisht Ministrisë së Drejtësisë, dhe Ministria e Drejtësisë veç e merr po. Edhe tre veta ty, një në burgë që 2 muaj gjys, një boni 2 javë kriju, ai është hetim plir këtu, sa i kanë dhënë llogari të Kosovë për të pyesin, edhe unë që 2 muaj gjys në ratisë gjithmonë. Kjo është absurditet, o vlla. Unë nuk kam asë një mesaj. Mesajë është i qartë. Keni gabu, sepse na nuk jemi njerë që ikim në Kanada, vlla, apo në Australi. Na nuk jena në luftë. Na këtu jena të vendit, na thret dvina. Po jo na të farloj mënyrë, unë e së dvikur. Apo më kupton? Se këtu jena kira me këtu e na... Ti me aftë me na thirë, hajde, po mënyrë që është na e bon dje që është politike. Pak, është përdor nga politika, edhe po çështja më çështë më e mira që unë kam dy politika të kundra, dhe ato të Kosovës që më kanë shumë mandatarës edhe këta që janë aktualisht pushtet. Nuk e marrin seriozisht për arsye se din çush është realiteti. Vet policia, vet robi jot nuk i don këta njerëz që kanë futur këtë kaq keq TikTok, më kshaf familjet me për dikush me diskriminuar familjarisht. Apo më kupton, a kërkush si dën këta njerëz? Iseni në një nga deklaratat e tij në mediat sociale e akuzoi stresin se kishte qitur në prit edhe reperin Klevio Serbiano. Edhe për këtë, reperi ka një koment. Po jo, jo, as ka pas shans hiç, bile. Ato zoti i ruaj kudo që është. A kupton? Po
ka marrë dita, krejt kanë vendon në shesh. Musa rrugët sen, edhe krejt kush, ka prejt familje, krejt, shajon nga filimi dhe fund, krejt kanë me hongër i dit. Mos prej mire, prej dikuj tjetër se janë shumë. Gjithsesi, stresi është i bindur se pas kësaj historie fshihen persona, që si pas ti kanë bashkëpunuar me mediumet të ndryshme për të njolosur emrin e ti, të Noizit dhe DJ Cracks. E dim edhe kush ka ndikuar çështjen tonë, ka çu mesazhe, kemi screenshot-e. Kena një dy emra, na Idina. I dim ato emra. Dhe... Emrat vazhdon me i mbajt enigmatik për publikun. Enigmatik do jenë vëlla se do me pas më punë me drejtësinë. Do më ndonjë i bindur që përfshihen dy persona pas jetës. Po, përfshihen dy tre persona që mundohen me na etiketojnë, na bojnë tipit sa më të madhe me portale, kanë bojnë intriga të forta, shumë për 48 orë çka e më thurë shumë sende për ne. Një porosi për Medi Isenin. Këta njerës, unë e kam thonë dhe në fillim, këta dimri shajnë e verës du në marë mula në deti, për s'kanë mula sot e 1.000 vjetë. A pa kupto forën. Këta këtë dimri shajnë, edhe verës du në marë mu pajtuës. Dishka, dilë të shoja familjen tjetër, e degeneroje, e verës për të marë me mshilë. Jo, nuk shkon. Jo, a i po askush. Apo më kupton, nuk ka shansë. Dile shoj e diskriminoj njerëzit. Nuk ka bre, krejt bota e përdor TikTok-un për mirë, bre, me fitu pare, video një minut që video fani. Krejt bota e përdor TikTok-un fitim pruërës. Të na, sun hinë ma as TikTok as shu vesh njerëzit të usha, njerëzit të maltretue. Kjo do dhe Shqipëria, kupton. Mesajji është, vazhdoj e pi prap, nuk ka problem hiq. Mund është me shau prap, mund është i kemi pa krejt edhe krejt bota e din që është TikTok-u dhe realiteti. U sun të anali gojnë as ty, as kërkujt shqiptari. Po, nuk është mirë me sha, shpresoj që ti mbyllë njëre mirë të sene se nuk është mirë me sha, se për familje mu i me të i thotë. Kështu që nuk kam qa me thonë, i vetë mesaj është, të jetoni në paqe, bëni pare, duhet një familje që kjo mesaj i ma i matë. E në gjithë këtë situatë të palakmueshme në të cilën është përfshirë stresi, reperi detajon mënyrën se si e pritën familja lajmin për urdhër arrest, si dhe vendimin e tij për të qëndruar në Arrati. Ndonëse, eksperiencë të njëjtë, artisti ka provuar disa herë në jetën e tij. Nuk është hera parë për ta që i mërzisin, ku me ditë sa herë. Ta di ka njerë nona më thotu, na u ke bon rutinë, adin, po mirë asë musim vjen që familjarët, i kemi shqetsu ka shumë. Po gjithmonë kur ki të bëjsh me shtetë, prindit me njerë shqetsuat. Prindit është i pare që ka mu shqetsuat. Me të kalzu drejten, nuk e kanë prit mirë, sepse unë shdo sen jetë nuk e këmë bon me lejën e prindit, e këmë bon pa lejën e prindit. Se të kësha bon gjonat, me lejën e prindit nuk do këshin shku kështu. Për shembull, mjafton me 20 minuta me shtëpisë, me të fol, me njerë të ulin edhe nuk i më shku me bën diçka. Sikur kjo që ndodhi. Edhe po mendoj që kanë prit shumë keq. Janë shqetësuar dhe ata, sepse nuk më vjen mi taku shpesh. Në shtëpi nuk shkoj dot. Ndërsa shumica do ta perceptonin Arratin si një kohë të vështirë dhe të pasigurt, për stresin duket se kjo kohë është shëndruar në një periudhë produktive. Kuaj ka shkruar tekste duke gjetur frymëzim në situatën e tij e duke reflektuar thellë mbi jetën, dashurinë dhe sfidat personale. Po kam shumë këngë, kam bashkëpunime, episodi 2 ose episodin e parë nxorra, edhe për shkak që ndodhen këto sende do të buta me nxjerr episodin 2 dhe kemi punuar në studio darkave. Kam nxjerr, kam një këngë drejt shumë e fortë. S'po i bëj reklamësh veç del. Ku jeti? Ku jeti? Këngë fort, s'po du me fort, është shumë e fort, ekstrem. Ekstrem. Edhe kemi punu në qetësi, edhe po punon në qetësi në zjerë rezultat gjithmonë. Tha se e koha gati këngën e re. Bile bile, stresi zotohet se do t'i shoqëroj edhe videoklip kësaj këngë. Po, me klip. Klip i gjiruar në Arrati. Për fund, ndonë se në munges besimit tek organet ligjore, stresi ka një koment për drejtësin. Si dhe një porosi për familjen e fansat. Unë jam një nga ata artista që s'kam besim drejtësi, asë njerë, por të shojmë, e kanë bon ka qëtë modhe, të shojmë që kanë me zgjidhë për i kësaj punë, shpresoj që drejtësia të ecin hapat e drejtësisë, edhe kjo më jafton për unë, cilë do t'jetë vendimi, unë jam, këto kam deklaru, këto kam me deklaru edhe kur të shkoj,
që ky s'kam çfarë deklaroj çan tjetër. Shpresoj ta bëjnë punën siç duhet edhe pse s'kemi besim drejtësi, shpresojmë që ata bëjnë diçka drejt me neve një herë në jetë. Ka me kalu edhe kjo, mos mërzitni. Do kthehem shpejt edhe kur jemi pa fajshëm edhe ata më kuptojnë. Okay. Shpresoj kënë kuptu dhe prindrit, edhe gjithë publiku, që kjo është e vërteta dhe nuk kam qa mështu as një presi, heq mo.